Biblioteka Gjergj Fishta në Lezhë, pasuruar me 170 titull të rinj librash nga autorët më të njohur japonez në gjuhën angleze. Kjo nisëm vjen si mbështetje nga ambasada e Japonisë në Shqipëri në kuadër të projektit kulturor Read Japan, që synon të nxjisë shkëmbimin ndërkulturor dhe të promovojë letërsinë dhe kulturën japoneze tek lexuesit. Në ceremoninë e dhurimit të librave ishte e pranishme dhe ambasadorja e Japonisë në vendin tonë, Kikuko Kato, e cila u shpreh se ky bashkëpunim me Bashkinë e Lezhës u mundson lexuesve që të njohin më shumë Japoninë. Ne përdorojmë 170 titull librash me autorë japonez, të cilët do të lexohen për ju në gjuhën angleze. Në këtë mënyrë do të keni mundësinë të njihni më shumë rreth Japonisë në fusha si historia, shkenca, politika, kultura, ekonomia dhe letërsia artistike. Jemi të lumtur që përmes kësaj nisme po pastrojmë bibliotekën e qytetit tuaj dhe shpresojmë që veçanërisht të rinj të informohen më gjerësisht për Japoninë. Ky është një bashkëpunim i mirë ndërmjet ambasadës dhe Bashkisë së Lezhës, me synim për të përforcuar edhe më shumë marrëdhëniet tona, që për i viti 2022 kemi pasur edhe bashkëpunim ekonomik me këtë bashki dhe jam e bindur se ky partneritet do të vazhdojë gjatë për të qëndruar pranë njëri tjetrit. Nënkryetaria Bashkisë Lezhë, Eueda Molla dhe drejtoria kulturës Jona Dividi i konsideruan këto titull librash si një dhuratë mjaft të vlefshme për bibliotekën. Kulturën dhe traditat japoneze të mësojnë dhe nxënësit tanë dhe të shkëmbejmë kulturën dhe traditën tonë. Gjithashtu faleminderit dhe për gjithë mbështetjen e vazhdueshme. Falenderoj gjithashtu dhe stafin e bibliotekës Gjergj Fishta për këtë organizim të bukur dhe mirëserë. Të flasim për një gram të gjerë të historisë, kulturës, artit të Japonisë. Dhe siç e di, normalisht ka një kulturë të hershme dhe për më tepër me vlera shumë ndaje. Ndaj është shumë më e rëndësishme që ne i kemi dhe absolutisht është një dhuratë e vlefshme, jo vetëm si titull librash, por ndërkohë për ta parë si ura të reja bashkëpunimi midis Shqipërisë dhe Japonisë. Kjo nisëm jo vetëm pasuron fondin e bibliotekës së Lezhës, por krijon dhe ura të reja komunikimi mes kulturave, duke u ofruar brezit të ri mundësinë për të zgjeruar horizontin përmes leximit.